Na imaginon në Big Brother të dyve neve? Na imaginon të dyve në Big Brother? Ju të dy në Big Brother would be amazing. Unë edhe mund t'isha zënë me ty. Unë të t'kishtë nominuar që. Dhe... Ok, mbaj mund për që the. Publikisht. Ju lutem, a bën t'a imitoni pak njëri tjetrin? Unë s'jam i mirë me imitime dhe dëtova. Miko ka një maj! Nuk munde! Bo, unë së t'i gjatë! Sa kam skuq. Sa kam qeshe, sa kam skuq. Atere, a imitoni pak njëri tjetrin? Për shëmbull, kur ule një lokal dhe do një me porosit, dikujt kur i bje telefoni, kur bje kamarjeri... Ose kur e pyt për na i gjë, ka këtë zemë, e a më kësë me ika. Për të gjë? Po nuk e di, për shëmbull, i thua, nuk bëhet kjo gjë, i e dakon, dhe me e dhe... Nelën, kur i thua zemër këtu shkëllqeve, përëndesh, e me mja bre, ma vjetë gjitha të oreksin që duat i thëmë zemër ati ke shkëllqeve, e me mja, thëta e në regullë. Tjetër gjë që ka është, nuk e di, kur i thëmë diçka serioze, i thëmë zemër mi më njësë, atër e të urejnë një ditë, bukur, në këshu edhe më vjen vetëm një ha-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 
do me thënë... Në tje me nerva, e këmë, zemra si jetë, në dita. Të uroj një ditë të mirë, Niko, janë Diego robat. Një dita, zemra i me. Energi pozitive, zemra të uroj një ditë. Të uroj shumë djelë në këtë ditë ngrije, këtë gjëra, dhe Ronela të shesh, dhe aty në djemë si pak. Po kur uleni për të porositur, për shembull kafe, apo kur keni qenë në Spanjë, për shembull dhe keni pyetur ku mund ta marrim këto, ku mund të marrim çikuj, ku Te kjo jemi. Te pierdos. Kështu. Las kofes. Las kof. Jo, te këto gjërat jemi shumë komod te ushqimi dhe këto jemi madje më komod nga shumicat e shokëve të mi jam me Ronelën, se secili bën Edhe kemi shijet ngjashme në të ngrënë. Pa fund. Shqyqyr, nice. Pa fund që nuk është se ka ndërim. Pa fund dhe i them njerëzve që po, vërgjeresh dhe binjak shkojnë shumë.